Falënderit kryetar, sinqerisht javën e kaluar unë kam kërkuar në mënyrën më të butë institucionale që një pjesë e kabinetit qeverisës duhet me ikë, e veçanërisht ata që mirën me sektorin energjisë. Sot po e plotësoj, po them, ndoshta pak më shumë se gjysma e kabinetit, sepse sinqerisht me e një me thonë shteti as nuk blen rrymë, as nuk shet rrymë, kush është shteti? Sa për djeni të pjesës saktume të kabinetit qeverisë, sektori energjisë në të gjitha levat e saj menaxhohet nga shteti dhe shteti është aksionar 100% i raporton qeverisë edhe KEKU, edhe ZRE-ja, edhe përjashtë shërbime. Po flasim për resurset e sektorit, se po i shoh që tash juron men çka është shteti. Resurset i menaxhon shteti, rregullatorët i ka shteti, buxhetin e miraton shteti, koha do t'i zgjidh shteti. Dhe një qeveri, një ministër që deli thot shteti nuk blen, po ti bleve rrymë, ja dhe KEKU 20 milioni tha blej rrymë. A je shtet? Kush është shteti këtu? Kush i cakto bordet? Kush i cakto regulator? Kush jemi ne këtu që i zgjedhim regulator? Pra, që li shtet po fillet? Unë ku menon që i bili për shteti një pak më të konsolidum, ju realisht as konceptet bazë shtetit dhe lemo këtë tjera nuk përjit në thoni. Urgentesh nëse do një me pështu shtetin, me u largu ata që janë të involvum sektorin energjisë me pafsin e tyre që pëtregojnë tashën 9 mujdet, nëse e do një shtetin.